Vjen sken Fatime Berisha Imeri. Sara, në vit preferohet më bo një analizë e gjakut për së cilin njëri. Nëse një person ka CRP-n 200 ose 300, atër është shumë e sigur që ka infekcion bakterial. Gjaku të regon gjithka, pse duhet edhe urina, pse thot mje ku bjerë edhe urina? Nëse dikush ka rrit, diçka para teje do të arrish edhe ti. Mirë po dhe nëse askush nuk ka rrit, ti do të arrish. A kemi pas test psikologjik para se me marrë lejen për të fluturu. Për mu është pasion, e kam një harmoni edhe një qetësi shpirtënore që rrallë herë e përjetoj. Qëshu, kur nuk thu pëtut da? Jo. Të aeroplanet të mdhaj nuk ka shumë rrezik. Se ndodhë turbulenca? Qëtojnë në studio vish Gjemilin Pisha edhe Arditi Kranisti. Hecen. Hecen, hecen, po pidi më Pisha.